Pas surpriza dhe ashtu si shpritej, demokratët e qarkut të Shkodrës ja besuan drejtimin e Partisë Demokratike Sali Berishës, duke rikthyer pas 9 vitesh në kryet e saj. Me mbylljen e qendrave të votimit nisi pa humbur kohë numrimi i votave. Berisha. Në të katër qendrat e bashkisë Shkodrës, Sali Berisha nuk e vuri në diskutime përsinë e thellë me kundërshtarin Ibsen Elezi dhe në përmbyllje të numrimit ai mori 1500 vota për kundrejt 114 që mori rivali i tij, ndërsa 15 vota dolën të pavlefshme. Në total, pjesëmarrja ishte 1629 vota. Edhe në bashkinë e Vaut të Dejës, Sali Berisha fitoi bindshëm 726 vota përballë 95 të Elezit dhe 2 të pavlefshme. Në total morën pjesë 823 anëtar. Në malësi të madhe, Sali Berisha mori 593 vota për kundrejt 45 të Elezit dhe 1 votet pavlefshme, ku në total votuan 639 antar. Në Puk 232 vota për Berishën, 29 për Elezin, 4 të pavlefshme, nga 285 që votuan në total. Dersa në Fusharës, 224 vota për Sali Berishën, 8 për Elezin, 2 të pavlefshme, nga 254 që morën pjesë në votime. Në të gjithë qarku në Shkodrës rezulton që të kemë votuar 3630 antar, ku 3295 për i tyre i abesuan drejtimin e Partisë Demokratike ish kryeministrit. Komisioni rithemelimit e certifikoi rezultatin me dhënien e shifrës përfundimtare për të gjithë Shqipërinë, ku Sali Berisha ullheq me 10 fish më shumë vota se rivali i tij. Në total kanë votuar për kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë 43.680 demokrat, ndër të cilët 40.820 kanë votuar për zotin Sali Berisha, ose thënë ndryshe 93.45% të votave. 2532 apo 5.8% të votave kanë votuar për zotin Ibsen Elezi. Komisioni i organizimit dhe i kontrollit të operacioneve elektorale shpall zotin Sali Berisha, fitues të garës dhe kryetar të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Është një nga proceset, mund të themi procesi më transparent dhe më i besueshëm i kryer ndonjëherë, qoftë për zgjedhjet në të gjithë hierarkinë e degëve, e cila kulmoi pra me ditën e sotme me zgjedhjet në të gjitha degët për kryetarin e Partisë Demokratike, të gjithë hierarkia e zgjedhur me parimin një antar një vot. Kjo ka shpjeguar dhe pjesëmarrjen shumë të lartë të demokratëve edhe në ditën e sotme. Pra është një arsye më shumë për të rikthyer besimin demokratëve. Sot demokratët me votën e tyre dëshmuan që partia tashmë i përket atyre.